përshëndetje është gjithmonë kënaqësi të flasësh për shqiptarët e vërtet, për opozitarët, për qendrestarët. Është muaj 8 ku qendrestarët demokrat ndodhen para një godine të super korrupsionit. Nuk është vetëm Bashkia Tiranë. Nuk janë vetëm këto ministri për krah. Janë Bashkia Elbasan, janë Bashkia Durrës, janë Bashkia Shkodër, janë Bashkia Vlorë. Të gjitha bashkitë në Shqipëri janë të përmbytura nga korrupsioni. Dua një të jap një mesazh për zonjat në përgjithësi, për zonjat, meqense janë zonjë vetë dhe jam nën vetë, jam krye familjare, për të gjitha ato zonjat të cilat ndjehen të ndershme brenda këtyre institucioneve. Qëndroni me dinjitet. Mos u përulni ndaj patronazhizve të cilët janë vendosur drejtor, zëvendës drejtor, zëvendës ministra, ministra ku dion. Të gjitha persona ju detyrojnë ju të ulni kokën sepse është në radhë vjedhja. Një vjedhje tjetër e tyre për të futur paratë e shqiptarëve në xhep. Ju detyrojnë ju, zonjat të nderuara, dhe të gjithë ju, profesionistë të cilët ndodheni brenda këtyre godinave, të firmosni. Mos e lejoni më këtë gjë. Jeni njerëz të ndershëm, njerëz të cilët na shihni dhe keni shpresë të opozita. Ne e dim shumë mirë këtë. Ka edhe njerëz të cilët na ndjekin, ka edhe njerëz të cilët kanë shpresë se gjërat do ndryshojnë. Duan që Edi Rama të largohen. Të largohet ai bashkë me të gjithë shpurën e hajdutëve, sepse nuk janë drejtues as profesionist, janë hajdutë të mirëfillt. Dhe të gjithë këta duhet të japim përgjigjen e merituar. Çdo ditë të kuptojmë dhe të reflektojmë për presionin që ju bëhet, sepse duan të humbin dinjitetin njerëzve të ndershëm, të cilët janë shumë brenda këtyre godinave në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Ne jemi me ta, opozita është me njerëzit e ndershëm. Hajdutët të largohen, zonjat të qëndrojnë me dinjitet, zonjat do i ndihmoj Zoti. Ju falenderoj. Rrot Shqipëria.